nuk më duket se janë aq bashkuar, se dhe ndarë kam rezuar disa reagime të njerëzve shumë pranë Zotit Berisha, si Zotit Shirin Peka, Zonja Lira Bushati, Enver Bytyçi, që kishte bërë një editorial te Syri, që është media më afër Zotit Berisha, të cilët dhe Zotit Berisha vetë që foli prapë revolucionin dhe mos bien civile, që nuk janë dakord me ulin tavolin në parlament duke pushuar atë mosbindjen civile imaginare në fakt të Sali Berishës. Pra, aty ka një çare të fortë dhe brenda rithemelimit, sepse ta kam thënë dhe ditën e parë që kam marrë në studio pas bashkimit të tyre, që nuk ka qenë një bashkim, ka qenë një ngjitje. Dhe ngjitjet nuk funksionojnë. Nuk janë një trup, sepse ata nuk besojnë në të njëjtën gjë. Aty është një luftë intrigash për karrikën e ditës Berishës, Bardhit, Nokës dhe të tjerëve, me qëllimin për të kapur një vend punë parlamentarshëm. Nuk ka një bashkim aty parimor, se dëgjohet dikë sot që tha Vula duhet shkoj aty ku janë idet. Më fal çaj desh për dhonë ta. E vetmja ide e këtyre është si zbresi Zoti Berisha nga kati 8 kat parë. Se në ide politike tjetër nuk kam dëgjuar të mbledhen. Biles, nëse ka një ide politike sot, në çështja e listave të hapura, në çështja e votimit elektronik, që është ide që transformon sistemin. Se ideja nuk është të bësh veprime të thjeshta. Pra, nëse ti merr një njerëz sot dhe i thua çfarë është kjo pjata, dhe i thotë janë vestë skuqura, kjo nuk është një ide për shkrim. Nëse ti i thua, si do bësh omletën më të mirë në botë, dhe ti vret mendje si kuzhinier, çfarë ingrediente do vësh në tavolinë, në tigan, për të prodhuar omletën më të mirë në botë, kemi një ide si do bëjmë një omletë të mirë. Dakor. Nëse ti ha atë që vjen para pjatës, nuk është ide, është fakt. Ky është problemi që këta ngatrojnë iden me faktin. Ky fakti i këtyre është i pamjaftueshëm për të fituar zgjedhjet. Rekomandimet që japin këta gjykatës së apelit janë të panevojshme, po them. Mund bëni gjë më të vlefshme gjatë, pse dita është e gjatë. Ka 24 orë. I çojnë letra gjykatës së apelit kot. Mirë, e kalojmë këtë. Letra tani gjykatës. Jo, çfarë dhe opinioni publik, sepse këtu jeten vetëm shashka për të manipuluar opinionin dhe janë niveli shumë dobët si manipulime. Dakor, kjo mbetet. E kuptova. Tani mbetet gjykatës së apelit, kur të marri vendimi, kjo u shkon për shtatë edhe për ju, që më në fund të merret vendimi. Ne këtë kemi kërkuar, është zvarritur shumë kjo çështje, sepse ne mendojmë që pikërisht në emër të kësaj zvarritje ishte edhe kjo letër, ë.